qytetarët kurajoz kanë rrëzuar 33 vjet më parë në një ditë si kjo, një diktator gjakatar. Dhe gati jemi për interesat e vendit, për të ardhmen tonë europiane, ti presim të njëjtën bilet edhe pasardhësit të ti, Edi Ramës. Sot është dita, o sot, o kur. Të dashur vëllezër dhe motra, ne kemi një mision. Misioni ynë është të çojmë të sundues malin aty ku e ka vendin. Dhe vendi ti është para drejtësis. Vendin e ti do t'ja caktoj populli. Dhe ja ku është, ky është populli që do t'i bëj gjyqin e Tiranës. Ne jemi sot për t'i thënë aty se atë përfundim do t'kesh, atë përfundim pa lavdi, si ndëshkim që do të japë populli që ti e trathove, populli që ti e shkele me këmbë, e shpërfile, e zhyte në varfri. Ne jemi këtu sot për t'i thënë se ky shesh do të paracaktoj fundin tëndë, se këta njerëz dhe ky shesh janë dëshmitar që ti, Edi Rama, jo vetëm do humbësh privilegjet dhe zyrën të që ke këtu në me cilën sundon, por jemi të të themi sepse për ty do të nisë një periudhë e keqe, e rëndë, e pa përballueshme, sepse ti, Edi Rama, do të japësh llogari për çdo cent që u ke vjedhur shqiptarve, për çdo pasuri që u ke rëmbyer atyre, për krimet të cilat ti ke bërë në kurriz të këtij populli dhe të këtij vendi, për vuajtjet që u ke shkaktuar shumë njerëzve dhe familjeve, për të cilat ti je dhe vetëm ti përgjegjës. Sot në këtë shesh ne jemi për t'i thënë se pushteti nuk është i askujt, por pushteti është i njerëzve. Ndaj asnjë institucion që ti mundohesh të kontrollosh nuk do të dalë dot kurrë mbi pushtetin e njerëzve. Të dashur miq, ne jemi sot këtu më të bashkuar se kurrë, të bashkuar siç e keni kërkuar ju prej kohësh, siç e ka kërkuar çdo demokrat, opozitar dhe shqiptar i lirë dhe i ndershëm, siç e ka kërkuar gjithë vendi ynë. Me këtë bashkim madhështor, me këtë marshim po kaq madhështor dhe historik, ne mendojmë se i keni bërë një shërbim këtij vendi. Sot ju jeni gjendur në krah, jo vetëm njëri tjetrit, por jeni gjendur në krah Shqipërisë në një moment të vështirë, në një moment dramatik, ku shumë prej vlerave dhe standardeve që kemi arritur me mund në këto 33 vite liri janë vënë në dyshim nga autokrati i Surrelit. Sot